Shikues të Euronews Albania, mirëmbrëma, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ për të njohur me zhvillimet kryesore. Nga konferenca e 4 ndërqeveritare në Luksemburg, kryeministri Edi Rama deklaroi se Shqipëria është e vendosur të mbyllë negociatat për anëtarësimin në BE brenda vitit 2027. Kreu i SPAK Altin Dumani paraqiti raportin vjetor në Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Dumani u shpreh se në prokurorinë e posaçme janë bërë denoncime për krime zgjedhore, ndërsa propozoi që prokurorëve që u mbaron mandati t'u jepet mundësia të rikandidojnë. Një 38 vjeçar është arrestuar në Lushnjë për blerje votash. Marin Leka është arrestuar pasi i kishte premtuar 50.000 lek një qytetari në këmbim të votës për Partinë Demokratike. Ndërkohë Sali Berisha akuzon se shishin për një skenim të skenarëve kundër opozitës. Zelenski ka ftuar Trump të vizitojë Ukrainën për të parë nga afër shkatërimin dhe viktimat e panumërta të shkaktuara nga bombardimet ruse. Ftesa u bë para se Moska të sulmonte qytetin Ukrainas të Samit. Kryeministri Edi Rama nga konferenca ndërqeveritare në Luksemburg tha se Shqipëria mbetet e vendosur për të mbyllur të gjitha grup kapitujt e anëtarësimit në Bashkimin Evropian deri në 2027. Në anën tjetër, komisionera për zgjerimin Marta Kos tha se Shqipëria është më pranë se kurrë për të hyrë në BE. Kryeministri Edi Rama nga Luksemburgu në një konferencë ndërqeveritare tha se Shqipëria mbetet e palëkundur në synimin për të mbyllur të gjithë grup kapitujt e anëtarësimit deri në vitin 2027. Në fjalën e tij, Rama theksoi vendosmërinë e qeverisë shqiptare për ta çuar përpara procesin integrues, duke i quajtur atë një zgjedhje ekzistenciale jete për vendin. We have full confidence that që kemi besim të plot që presidenca polake do të vazhdojë të shty gjërat përpara, duke marrë në konsiderat atë çfarë përmendi edhe Marta. Ëndra jon është të jemi pjesë e këtij unioni në 2030. Ndaj plani është që të përmbyllim të gjitha negociatat në 2027, që është kohë shumë e shkurtër, ndaj na duhet që çdo ditë and that's why we need to have more work on our table. Ndaj, na duhet të kemi edhe më shumë punë për të bërë. We have learned the hard way with the EU never e kemi mësuar në kurriz që me BE-n mos kërko kurrë një datë, por duhet të jesh gjithmonë gati për datën, sepse ne jemi këtu për të dalë në takim me BE-n. Ndërsa komisionerja për zgjerim në Bashkimin Evropian Marta Kos gjatë konferencës së përbashkët u shpreh se Shqipëria është më pranë se kurrë për të hyrë në Bashkimin Evropian. Angazhimet politike duhet vazhdojnë, sidomos në zona kritike si reforma në drejtësi, pavarësia e gjyqësorit, lufta kundër korrupsionit, të drejtat e pronësisë, çështjet e pakicave dhe sigurisht edhe liria e shprehjes që punojmë me një ritëm shumë ambicioz. Dhe nëse Shqipëria realizon zbatimin e reformave të nevojshme, unë do t'jem avokati juaj më i mirë në Bruksel dhe në të gjitha shtetet anëtare, kështu që mesazhi im për qytetarët shqiptar është i qartë. Ardhmja e Shqipërisë është padyshim në BE. Nuk ka dyshim për këtë. Sot ne jemi më pranë arritjes së këtij objektivi se kur ndonjëherë. Kryeministri vlerësoi gjithashtu mbështetjen e Polonisë, e cila mban aktualisht presidencën e Këshillit të BE-s, duke përmendur veçanërisht angazhimin e komisioneres për zgjerim Marta Kos, si dhe përkushtimin e saj. Deklarata e kreut të qeverisë shqiptare erdhi në një moment kyç për procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, pas hapjes së grup kapitujve për integrim ekonomik, duke vendosur vendin në një kurs të qartë drejt anëtarësimit të plot në familjen europiane. Ndërkohë, Altin Dumani foli për anëtarëve të Këshillit të Lartë të Prokurorisë mbi hetimin e krimeve zgjedhore. Në raportimin vjetor, kreu i SPAK tha se po vlerësohen denoncimet e para. Strategjia e SPAK për hetimin dhe parandalimin e krimeve zgjedhore duket se po jep efektet e para. Në raportimin vjetor para Këshillit të Lartë të Prokurorisë për vitin që lan pas, Altin Dumani tha se në prokurorinë e posaçme kanë bërritur disa denoncime.
Ne kemi krijuar në faqen zyrtare një model denoncimi nga publiku, ku kemi patur raportime për raste konkrete dhe vlerësohen nga një grup pune i ngritur në prokurorinë e posaçme. Jemi të angazhuar në drejtim të parandalimit dhe mëtej edhe ushtrimit të ndjekjes penale. Kuptohet për veprat penale që janë në kompetencë të prokurorisë së posaçme. Për Dumanin i rëndësishëm është bashkëpunimi me prokuroritë e jurisdiksionit të përgjithshëm, Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe Prokurorinë e Përgjithshme. Ne duke filluar që nga data 11 prill, kur fillon edhe fushata zgjedhore, kemi dërguar prokuror dhe hetues në qendrat e qarqeve. Atje ata janë në bashkëpunim të ngushtë dhe në komunikim të përditshëm me prokuroritë e jurisdiksionit të përgjithshëm dhe me policinë e shtetit. Dumani sugjeroi dhënien e mundësisë që prokurorët e SPAK të rikandidojnë për një mandat të dytë në strukturën e posaçme dhe përcaktimin e statusit të tyre si prokuror apeli në përfundim të mandatit 9 vjeçar. Sa i takon vitit 2024, kreu i SPAK tha se është rritur vlera e sekuestrimeve dhe konfiskimeve në rreth 60 milion euro, ndërsa si problematik evidentoi presionin e jashtëm ndaj prokurorisë së posaçme nga krimi i organizuar, aktor politik dhe mediatik. Policia e Lushnjës ka goditur rastin e parë të krimit zgjedhor për zgjedhjet parlamentare të 11 majit. Një 38 vjeçar është vënë në pranga pasi premtoi 500 euro në këmbim të votës për Partinë Demokratike. Vetëm 3 ditë pas nisjes zyrtare të fushatës zgjedhore është evidentuar rasti i parë i shitblerjes së votës. Një 38 vjeçar është arrestuar në Lushnje, pasi i kishte premtuar 500 euro një qytetari në favor të një subjekti politik. Marin Leka i kishte marrë kartën e identitetit Muharrem Toskës dhe i kishte premtuar dhënien e parave. Ka qenë ky i fundit i cili ka denoncuar rastin në polici dhe parahetuesve është shprehur se Leka parat do t'ja jepte në këmbim të votave për Partinë Demokratike. 38 vjeçari i arrestuar parahetuesve e ka pranuar që ka marrë kartën e identitetit të Toskës, e cila pas kontrolleve të ushtruara nga policia ju gjet në banesë, por ka refuzuar të tregojë për cilën parti ka kërkuar votën. Marin Leka akuzohet për veprat penale, korrupsioni aktiv në zgjedhje dhe marrja dhe përdorimi i paligjshëm i dokumentit të identifikimit. Hetimi për këtë rast do të kryhet nga struktura e posaçme antikorrupsion, pasi krimet zgjedhore janë kompetencë e saj. Nga ana tjetër, Sali Berisha e ka cilësuar simulim të pastër dhe të orkestruar arrestimin e një të dyshuari për blerje votash në qytetin e Lushnjës në favor të Partisë Demokratike. Po të garantoj mi për mi, kjo është si rasti i Belerit, kjo janë simulime, sepse është e tëra e organizuar nga Vlora Hysenaj dhe Ardi Veliu, kategoria e provokatorve që e din që fluturojnë atje ku e meritojnë pas datës 14, pas datës 11, dhe të garantoj që sa po të mësoj emrin e personit që ka marrë pjesë përjashtohet në mënyrë përfundimtare nga Partia Demokratike. Nga sot nis shpërndarja e zarfeve me fletët e votimit për diasporën, të parëve që do t'ju mbërri pakoja elektorale janë votuesit e qarkut Dibër dhe Berat. Deri në fundin e javës së 3 të prillit, KQZ-ja parashikon që të jenë shpërndar të gjitha fletët e votimit për diasporën në të 5 kontinentet e botës. Pakot e para që do të mbërrinë në diasporë janë për qarkun e Dibrës dhe për qarkun e Beratit. 27 dit nga gara 11 majit nis shpërndarja e fletëve të votimit për diasporën. Të parëve që do të mbërri pakoja zgjedhore janë votuesit për qarkun e Dibrës dhe Beratit. Janë 26.500 zarf që do të shpërndahen në çdo vend të botës ku jetojnë votuesit e Dibrës dhe Beratit. Të parët që do të kenë në duar fletën e votimit janë shqiptarët e Evropës. Koha e parashikuar nga shërbimi postar është 2 ditë, më shumë kohë do të kërkojnë kontinentet e largëta si Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo Azia. Pas Dibrës dhe Beratit, çdo ditë deri në fundin e javës së 3 të prillit është parashikuar që të gjitha pakot elektorale për të 12 qarqet të jenë shpërndar në diasporë.
Mundësia për të marrë pakun e KQZ-s ku ndodhet fleta e votimit është më shumë se një herë. Shërbimi postar do të trokas deri në 3 herë në derën e çdo shqiptari që jeton jashtë për t'i dorëzuar fletën e votimit. Në të kundërt, ajo kthehet nga aty ku u nis, në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Nga çasti i marrjes së zarfit, çdo zgjedhës nga jashtë vendit është e këshillueshme që ta kthejnë për në Shqipëri brenda 3 ditëve, pasi afati i fundit i dorëzimit është ora 19 e 11 maj të zgjedhjeve. Për kujtes, në brendësi të Pakos do të gjeni fletën e votimit dhe 2 zarf, A dhe B. Pasi të shprehni vullnetin politik, fletën e votimit futeni në zarfin A dhe këtë të fundit në zarfin B. Kujdes, në asnjë prej zarfeve mos bëni shënime dhe mbyllini mirë ato. Zarfin B futeni në zarfin postar dhe niseni pa pagesë drejt Shqipërisë. Sali Berisha është rikthyer optimist nga turi i takimeve jashtë vendit, ku shpreh bindur se ndryshimi dhe rotacioni politik më 11 maj do të vuloset më së shumti nga diaspora dhe nga qytetarët e Tiranës. Në konferencën për mediat këtë të hënë, kryedemokrati Sali Berisha ka folur për një rritje të besimit që ai ka ndjerë tek opozita. Sipas kreut të Partisë Demokratike, diaspora dhe qarku i Tiranës do të bëjnë diferencën me votën e tyre në 11 maj, duke mundësuar dhe rotacionin politik. Ai entuziazëm që shpërtheu fillimisht në diasporën tonë, ai entuziazëm vërshoi dhe ngrohu zbashku me programin e Partisë Demokratike mendjet dhe zemrat e qytetarëve të Tiranës dhe mbar Shqipërisë. Sipas Berishës, maxhoranca socialiste po mundohet ta kamuflojë dështimin e saj, por edhe rënien në pëlqyeshmëri që ka tek qytetarët, duke sulmuar opozitën. Edi Rama ka 2 muaj që përçmon shqiptarët, duke mos paraqitur ndaj tyre asnjë alternativë, duke u përpjekur që hapësirën mediatike të komunikimin me qytetarët në vend se tjetë për programet, ta shtrojë në një parodi për të qeshur. Kryebashkiaku i Tiranës, Erion Velia, i cili prej më shumë se 2 muaj shmbat në masën e sigurisë arrest në Burg në ndyshimin se ka kryer korrupsion dhe pastrim parash, kërkon të lirohet nga qelia. Velia i ka kërkuar revokim ose zëvendësim të masës së sigurisë, si edhe informacion 2 mujor nga SPAK lidhur me hetimet që po kryen ndaj tij. Kërkesa do të shqyrtohet të mërkurën nga gjyqtari i hetimit paraprak Erion Bani, i cili firmosi masën arrest në Burg ndaj Veliajt. Ndërkohë, avokatët e kryebashkiakut po përgatisin rekursin në gjykatën e lartë mbi vendimin e apelit të posaçëm e konkretisht gjyqtarit Engert Pëllumbi që miratoi arrestin në Burg. Gjykata e posaçme apelit ka rrëzuar sërish kërkesën për lirimin e Jamarbër Maltezit, dhëndrit të ish kryeministrit Berisha. Maltezi kërkonte revokimin e masës së arrestit në shtëpi, por kërkesa u refuzua nga gjyqtarti Engert Pëllumit, duke lënë në fuqi izolimin në banesë. Maltezi, që prej muajit nëntor të vitit 2023 është lënë në arrest shtëpie me vendim të gjyqtares Iliriana Oldashi, e cila ndryshoi vendimin e shkallës së parë duke e liruar nga burgu. Në dosjen Partizani, për të cilën GKK pritet të vendosë të martë në orën 14, nëse kalon ose jo për gjykim, Maltezi akuzohet për pastrim parash dhe korrupsion. Do të vjojmë me zhvillimet të tjera. Një aksident fatal është regjistruar në afërsi të mbikalimit të Babrus në Tiranë. Një automjet ka përplasur për vdekje një këmbësore, ndërsa ka plagosur një tjetër. Një aksident me pasojë vdekje ka ndodhur këtë fillim jave në Tiranë. Rreth orës 9:35 minuta tek mbikalimi i Babrus, 2 këmbësorë janë përplasur nga një automjet. Lena Stafa dhe Hatie Muça dyshohet se po kalonin trafik ndarsen. Si pasojë e përplasjes, 72 vjeçarja Stafa humbi jetën, ndërsa mbeti e plagosur 66 vjeçarja Muça. Kjo
Kjo e fundit u transportua me njëherë drejt spitalit të traumës, ku bëhet me dije se është në gjendje stabil jashtë rrezikut për jetën, ndërsa frakturat i ka në këmbë. Policia ka shoqëruar në komisariat drejtuesin e automjetit, 35 vjeçarin Renis Qosja. Për shkak të aksidentit, për rreth 2 orë u krijua trafik i rënduar. Në vendin ku ndodhi ngjarja, në Unazën e Madhe, është ndaluar lëvizja kombësorëve, ndaj hetuesit po punojnë për sqarimin e rrethanave të aksidentit. Jo në pak raste, qytetarët të zgjedhin rrugën e shkurtër duke shkelur rregullat e qarkullimit rrugor dhe duke u bërë një potencial serioz për aksidente rrugore, duke rrezikuar jo vetëm jetën e tyre, por edhe të drejtuesve të automjeteve. Sipas Instat, kombësorët janë të dytët për shkakun kryesor të aksidenteve rrugore. Një i mitur ka humbur jetën pas ditën e sotme në Shkodër pas një aksidenti rrugor. Sipas njoftimit të policisë, ngjarja ka ndodhur rreth orës 18:20 në vendin e quajtur Stom Golem, ku dyshohet se i mitur i 16 vjeçar ka qenë duke drejtuar një motomjet kur ka humbur kontrollin mbi drejtimin e motomjetit dhe përpasoj motomjeti ka dalë nga rruga ku 16 vjeçari ka humbur edhe jetën në vendin e ngjarjes. Në motomjet udhëtonte edhe një i mitur 14 vjeçar i cili u dërgua në spital në gjendje të rëndë shëndetësore. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë po punon për sqarimin e rrethanave dhe shkakut të aksidentit. Shqipëria në 30 vitet e ardhshme do të ketë përgjysmim të lindjeve. Alarmi vjen nga projeksionet që OKB bën për vendin tonë referuar indeksit të fertilitetit. Sipas parashikimeve në 2054 do të ketë rreth 11.000 lindje dhe nga 22.000 që kishin në vitin 2024. Lindjet në Shqipëri kanë ardhur në rënje të vazhdueshme nga një vit në tjetrin, por Kombet e Bashkuara parashikojnë që ky trend rënës të vijojë dhe në 30 vitet e ardhshme. Sipas projeksioneve të tyre, lindjet në vendin tonë do të përgjysmohen përgjatë periudhës 2024-2054. OKB e klasifikoi Shqipërinë me 2 vende të tjera, Porto Rico dhe Jamaica, që do të kenë rënien më të fortë të lindjeve në rang global deri në 2054. Sipas të dhënave të Instat, në vitin 2024 në Shqipëri lindën rreth 22.000 bebe, por në vitet 2050 parashikohet të lindin rreth 11.000 bebe në vit. Kombet e Bashkuara analizuan se lindjet në Shqipëri do të psojnë rënje të fortë në vitet në vijim për 2 arsye madhore: e para normat e ulta të fertilitetit në gratë në moshëlindjeje dhe e dyta emigracioni në nivele të larta i moshave të reja. Sipas Eurostat, Shqipëria shihet të ketë normat më të ulta të lindshmërisë në Europë, duke lënë pas vetëm Spanjën dhe Maltën. Indeksi i fertilitetit është në normën e zëvendësimit prej 2.1 fëmijë për grua, që do të thotë se një çift nuk arrin të zëvendësojë veten. Këshilli Britanik ka prezantuar në Dibër programin Alternative Pathways, i cili synon të frenojë emigracionin e parregullt. Rrugët alternative shtrojnë edhe mundësitë për integrimin e të rinjve aty ku ata po jetojnë dhe po shkollohen. British Council përmbylli programin Alternativa Pathways, të zbatuar në veri të vendit me mbështetjen financiare të qeverisë britanike për eduktimin e emigracionit të parregullt nga Shqipëria në Mbretërinë e Bashkuar, duke i ofruar të rinjve rrugë alternative. Në mënyrë që ata të realizojnë potencialin e tyre, të angazhohen dhe të motivohen që të jo vetëm të jetojnë, por edhe të veprojnë në mënyrë aktive në komunitetet e tyre lokale dhe në Shqipëri, të aspirojnë më pak që të ardhmen e tyre ta ndërtojnë larg trojeve dhe larg familjeve të tyre, duke i kontribuar kështu parandalimit të migrimit të parregullt, sidomos në Mbretërinë e Bashkuar, por dhe në vende të tjera. Në Dibër u mbajt konferenca përmbyllëse e programit Rrugë Alternative me pjesëmarrjen e ambasadës britanike, veprimtarëve të shquar të diasporës në Mbretërinë e Bashkuar, autoriteteve lokale, institucioneve, organizatave përfituese të granteve, të cilat ndanë përvojën e tyre për fuqizimin e të rinjve dhe adresimin e shkaqeve të emigracionit të parregullt. Për të folur mbi tema shumë të rëndësishme, si ndikimi në luftimin e migracionit të parregullt, arritjet dhe vështirësitë e hasura të këtij programi, shkëmbimet dhe eksperiencat, mësimet e nxjerra,
por edhe rekomandimet dhe hapat e mëtejshme që duhen të ndërmeren. Prej më së 18 muajsh, projekti Rrugtime Alternative, implementuar nga partnerët tanë në Këshillin Britanik, kanë ndërtuar një platformë partneriteti dhe bashkëpunimi, dialogu gjithashtu midis aktorëve të ndryshëm, qoftë kjo në nivel kombëtar, rajonal apo lokal, me qëllimin, fuqizimin dhe mbështetjen e të rinjve në 8 bashki në veri dhe në verilindje të Shqipërisë, me qëllimin, ashtu si dhe vetë emri i projektit thot, për të ofruar rrugë alternative ku të rinjt të mund të gjejnë mundësitë brenda vendit të tyre për të zhvilluar. Përfshirja e Britanisë së Madhe nëpërmes ambasadës, British Council, perspektiva të reja e të gjitha projektet dhe programeve të tjera i ka hapur syt qeverisë shqiptare. I ka hapur syt shoqërisë shqiptare. Dhe kur them qeverie, kam fjalën në rrafshin lokal, bashki, sepse për ju që jetoni këtu në Dibër, apo në Mat, në Kuks, apo në Tropoj, është shumë më rëndësishme bashkia se sa është qeveria qendrore. Se në fundit, gjithë punën e përditshme e keni me ata. Pse e ka bërë qeverinë shqiptare dhe qeverisin shqiptare të hapë syt? Të hapë syt sepse veriu i Shqipërisë ka potencialet jashtëzakonshme. Jam besim plot se programi Rrugë Alternative i zbatuar nga British Council në veri të vendit do të ketë ndikim në të ardhmen e të rinjve dhe komuniteteve. Kur e projektuam këtë program, ne u bazuam në raportin Next Gen Albania, ku evidentoheshin faktorët kompleks që shtynin të rinj të largoheshin nga mungesa e arsimit cilësor deri te përjashtimi social. Përmes përpjekjeve të përbashkëta për të prekur këto problematika, kemi angazhuar afro 15.000 të rinj dhe kreatyre në këtë program kanë ndihmuar shkollat, institucionet qendrore dhe lokale si dhe komunitetet në veri të vendit. Nën kryetari i Bashkisë së Dibrës, Ajmir Kojnozi, theksoi se përmes programit Rrugë Alternative, Bashkia Dibër, ashtu si dhe si motrat e saj në veriun e Shqipërisë, po punon për të adresuar edhe sfidën e emigracionit të paligjshëm, si një fenomen kompleks që kërkon masa të koordinuara në nivel lokal, nëpërmjet programeve për edukim, punësim dhe ofrimin e mundësive për të rinjt, për të ndërtuar të ardhmen në vendin e tyre. Përgjatë paneleve mbi politikbërjen, aktivizimin dhe rolin e medias, u dhan rekomandime mbi hapat e mëtejshëm që duhet të ndërmeren për luftimin dhe reduktimin e emigracionit të parregullt. Panelistët dhe pjesëmarrësit e konferencës ndoqën edhe panairin e ideve të rinjve të ekspozuar në këndet e konferencës, si dhe u intervistuan nga nxënësit, pjesë e klubeve të multimedias, të ngritura krahas klubeve të kodimit në shkollat e veriut të Shqipërisë nga British Council. Programi Alternative Pathways, zbatuar nga British Council me mbështetjen e qeverisë britanike, angazhoi drejt për drejt të rinjtë moshës 13 deri 18 vjeç në pikat e nxehta të migrimit, duke ofruar rrugë alternative për migrimin e parregullt përmes aftësimit në teknologji dhe inovacion, angazhimit në media dhe veprimit të komunitetit. Krimi i qeverisë në Kosovë duket se po vështirësohet edhe më shumë pasi ai që pritej t'i bashkohet vendvendosjes kreu i nismas Fatmir Limaj e mohoi një gjë të tillë. Ndërkohë krah Albin Kurtit janë rreshtuar partitë e pakicave serbe. Të martën do të mbahet seanca për konstituimin e Kuvendit të Kosovës. Një ditë para seancës konstituive të legjislaturës së nëntë të Kosovës, situata është komplikuar edhe më shumë. Kjo pasi qartësimi që pritet të bënte kryetari i nismës Fatmir Limaj nëse më 15 prill do të kemi zgjedhjen e kryeparlamentarit dhe hapjes së rrugës për votimin e qeverisë së re, nuk ndodhi. Ai tha se nuk kanë marrëveshje me asnjë parti deri më tani. Nisma është e gatshme dhe do të punojë fort që Kosova të fitojë institucionet. Kosova mos shkon në krizë parlamentare. Limaj mohoi të ketë marrë ndonjë shkresë nga partneri i koalicionit Ramush Haradinaj për atë që ky i fundit e konsideron tradhti. Por ishte vetë Haradinaj ai që më herët e bëri të ditur një gjë të tillë, ku dha dhe komentet e tij rreth veprimeve të Limajt. Nëse Nisma dhe Limaj mbështeshin pushtetin, kuptohet që ata ndahen nga ne. Po është një ndarje mjaft e turpshme për shkak se kemi kërkuar votë për ndryshim. Nga ana tjetër, përfaqësuesit e shumicës së partive nga pakicat serbe tashmë janë rreshtuar kravet vendosjes. Ata thanë se dihet edhe kandidati për kryeparlamentar, por nuk e treguan emrin. Nesër votojmë kryetari i parlamentit, e shohim pastaj që shkon procedurat, unë besoj qeveria Kurti 3 votojmë sa më shpejt. Ndërkohë edhe ministri në detyrë për kthim dhe komunitete Nenad Rashić ka rikonfirmuar mbështetjen për Kurtin. Partia politike e cila e ka marrë pothuajse gjysmën
ulëseve të cilët takojnë Komiteti Shqiptar, normalisht që adresa është adresa e duhur për krimin e institucioneve. Presidenti Vjosa Osmani caktoi 15 prilin si datë për seancën konstituive të Kuvendit të Kosovës, ku pritet të zgjidhen organe drejtuese dhe më pas t'i hap rrugë krijimit të qeverisë së re. Deri më tani vetëvendosja si parti fituese e zgjedhjeve të nënshkurtit nuk i ka numrat e mjaftueshëm për këtë gjë. Gjithçka pritet të qartësohet të martën. Presidenti kinez Xi Jinping ka nisur një tur në Azinë Juglindore me qëllim koordinimin me vendet fshinje për t'i bërë kontrast politikës së tarifave të administratës amerikane. Dalesa e tij e parë është në Vietnam. Presidenti kinez Xi Jinping ka mbërritur në Hanoi, duke nisur nga Vietnami turin e tij të parë jashtë vendit për vitin 2025, në një kohë lufte tregtare dhe tarifash me Shtetet e Bashkuara të Donald Trump. Sipas televizionit shtetëror kinez, Xi do të jetë me mision deri më 18 prill dhe do të vizitojë edhe Malajzinë dhe Kambodgjan. Proteksionizmi nuk të çon askund dhe nga lufta tregtare nuk do të ketë fitues, deklaroi më herët Xi, i cituar gjithmonë nga mediat kineze. Hanoi, goditur nga tarifat e reciproke amerikane në kuotën 46%, është në negociata me Washingtonin, ku përfundon 30% e eksporteve vietnameze. Tratativat mes Xi dhe zyrtarëve lokal do të kenë në fokus çështjen e produkteve kineze të eksportuara në Shtetet e Bashkuara përmes Vietnamit. Për këtë arsye, qeveria dhe ekspertë të financave të vendit të Azisë Juglindore mbajtën një mbledhje urgjente më 3 prill për të ekzaminuar shqetësimin që rrjedh nga pala amerikane mbi vjedhjen e pronës intelektuale ose të dhënave personale të njerëzve dhe institucioneve, si dhe për abuzimet mbi transportin ndërkombëtar. Gjatë takimit u shfaq vullneti për të përforcuar kontrollet dhe për të hartuar një plan për t'i bërë kontrast transporteve ilegale brenda datës 17 prill, por duke lënë hapur mundësinë për ta zgjatur masën deri në fund të prillit për të shmangur kontrastet me Kinën. Prej javësh Vietnami po i ofron Shteteve të Bashkuara opsione të ndryshme për të bindur administratën Trump mbi qëllimet reale të vendit për të reduktuar suficitin tregtar me Amerikën. Qeveria vietnameze njoftoi të njëjtën se kishte nisur bisedimet me Washingtonin, duke premtuar se do të marrë masa për të frenuar shkeljet tregtare. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtoj që për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin Euronews.al në App Store dhe Google Play. Bashkë do të ndajemi këtu natën e mirë.